Ku përplas nga makina, i riu nuk i mbijetoj plagve dhe ndroj jet. Ka ndruar jet i riu i cili u përplas nga një makinë rrugën Bardhyl teksa po lëviste me motor. Si pasoj plagve të mara, ka ndruar jet në spital drejtuesi motorit shtetasi me inicialet e që 27 vjeç, njofton policia. Tiran, informacion shtes. Në vim të informacionit të dhënë, mbi aksidentin e ndodhu në rrugën Bardhyl, ju bëj me dije se si pasoj plagve të mara ka ndruar jet në spital, drejtuesi i motorit shtetasi me inicialet e që 27 vjeç, ndërsa drejtuesi mjeti tjetër shtetasi me inicialet PLSH u shoqërua në ambientet e komisariatit nr. 4 për veprime të mëtejshme hetimore.